Përshëndetje meq të kanalit Alba Story. Dua të ju tregoj se si dentiste më fute shkopin në gojë, teksa më kontrollonte dhëmbët. Kam një problem me dhëmbët. Nga jashtë i kam të bukura dhe të forta, por nga brenda, sa po t'i gërryesh pak, do të daljen të prishura. Të shtunën mu këpot një këllëf, dhëmbe, dhe maja e mplet e dhëmbet më shpon të gjuhën, gjë që ishte e padurueshme. Kështu, desha s'desha, shkova tek dentiste, em i zakanshëm. Hapa derën, dhe atje mbretërante një shqetësi e madhe. U zgjata nga dyert dhe sha, se aty ishte vetëm asistenti i dentistit, një djalë i ri dhe shumë simpatik. Aje kishte vënë kufjet në vesh, dhe nuk merrte vesh se ç'bëhej kësaj bote. Sa më pa, a i hoqi kufjet dhe kërkoj të falur, që nuk më kishte vën re. Më pyeti se çfarë kesha, dhe on i tregova për problemin tem. A i më tha se doktore kishte shkuar me shokët për një shëtitje, një qytet tjetër. Kështu që kishte mbetur a e për shumë shërbime ambulantore. Mirë, ma regulote i thash. Gerte më kishte reguluar dhëmë edhe me herë të tjera, dhe kisha besim të ka e, se ishte shumë i kujdesshëm dhe i zote. Sigurisht Gertit i erdhi mirë që kisha besim të dora e ti. Lëshoj një buzëqeshje, si kur deshe të falenderante. Dhe më tha të shtrihesha në koltukun e dentistit. Pastaj, rregulloi pozicionin e ndenjësës, dhe në fond ngriti dorezën e koltukut, sepse pengonte që të afrohej në pozicionin që donte. Filloi nga puna. Nuk ishte ndonjë punë të madhe. Por kishte rëndësi ta pastronte skavrën mirë. Ashtu i përkullur mi mua po e sheja, dhe ishte me të vërtet djalë i ëmbël. Aje u përkull pak që të shete dhëmbin, më mirë, dhe unë djeva se si shkopi i ti, unë bështet mbi krahun të emë. Aje e bëri pa të keqë, për mua me njëherë mu lagë zogo. Lëviza pak që të zija një pozicion, më pak të dokshëm. Por shkopi i ti unë gjithë më shumë pas krahut. Me gjithë sa ti nuk i shkon të mendja për keqë. Pozicioni i ti po më kënaqë të shumë. E shtriva pa krahun që të bëja një farprekje. Dhe ai këtë e njeu dhe u largua pak. Ofroho se më mbaje ngratë. Ai më pa dhe nuk po kupton të sensin e fjales. Ai u afrua dhe vazhdoj punën, ndërko që on po shkrihesha nga takimet me shkopin e ti të fort. Pas i punoj një copëher, asnjëri nuk po i vente për të mjekuar. Kur mbaroi, u ngrita, e pash dhëmbin në pasqyrë dhe më pëlqeu. E pyeta sa kushton, dhe ai më thoshte se nuk kushton asgjë. Duke bërë lafe, jo bën jo s'bën, atëherë tërhoqa nga vetja, dhe e putha. Aje nuk reagoi dhe ktheu faqen tjetër, por kjo nuk ishte e putur.
I kapa kokën me të dyja duart dhe i mbështeta buzët në gojën e ti të bukur. Dhe fillova ta purë, mos mas, se mos vi doktore. Uhu, doktore kush e di se ku është, duke firë me shokët. Dhe e ofrova për sëri për ai më tha, pret pret të mbyllë pak dera. Kur dera u mbyll si me magji, e ndjen vetëm të sigurt. Atëherë edhe ai filloi të më purë. Por ai nuk ishte një gjuhë të gjatë që futej i gjerë në thellësi. Po ku pas ke qenë more gete, që pofje ka që bukur? A i ndjeu lavdërimin do aktivizua më shumë, atëherë vura dorën bi shkupin e ti, tashmë të ngrehur, dhe fillova të prek. A e për sëri deshi të largohet, por unë e mbajta dhe mbështeta pas vetas, duke prekur në përmjet rovave. Gjithë ishte i veshur let me rova mjeko, kështu në qësin e ndjente më mirë. Filova t'i hapja bluzën për t'i par trupin. E kishte ashtu si shme pëlqente mua. Filova t'ja lëpi dhe t'ja pur, gjë që e tërbëj keqas. Qfar qenë ka kja, po thënë të gete. Të bezdis, jo, qenë ka vetë mrekulia. Atëherë u ulla në gjojnë, ja hava pantalonat dhe janë zora shkopin e ti simbatek. Nuk ishte edhe shumë i madhë, por i drejtë dhe i bukur. Filova t'ja lëpia. Gjerti fillimisht edhe këto kundërshtoi. Por çdo gjë të re që shikonte në fillim do të tërhiqej. Se duket i shkonte mendja se duhet t'i bënte edhe ai. Shkopi rrinte i ngritur dhe krenar. Hapa gojen dhe privilegjova që të futej në thellësi. Gjerti filloi të lëshonte zëra knaqësie. A i s'gjate i për para, se dënte të fëste sa më thejë. Por unë e ndjeja kufirin dhe tërhiqesha. A i s'gjaste duart dhe e shtynte kokën time për para. Dhe kështo po më bënte në goj, me knaqësi të madhe. Kur po i vente të derdhej, unë e nxora nga goja. A i më pa i quditor, për lëngu i ti ra, kështu që nuk e hargjoj lëngun e parë katë. Mirë more gertë që ke dhëmbët, ke mësuar të regulosh mirë. Për kryerjen e asaj punës, ku e ke mësu? A i filloj të betohaj se ishte hera e parë që i bënte të gjitha këto. Ke qef të fësësh, a i pohoj, atëher u shtriba mbi koltok dhe a i u ofrua, më dhe pju pak zogun me pështin, dhe filloj të fësë shkopin brenda. Shkopi për parën të bukur, se nuk ishte i marë, dhe gjerti e fëste me kujdes. Ku shkoj deri në fond, i thasht të preste pak, pastaj filloj të lëviz, shtruar dhe me shumë knaqësi. Tani, si kur jo vonua pak që t'i vente, edhe një dy futje dhe lëngu i ti u derdhë brenda në zogun tem, duke me bërë të ndjej presionin e saj. Gjerdi bërtiti për sëri, disa herë duke shtyrë që ta foste sa më thejë, e pasaj e nëzore. Hë Gjerti, si të dok, hynore, u kënaqa ka të shumë, do të takohemi për sëri, jo këto. Mirë, së të gjej unë një vend, ku të kënaqemi bashkë. Ajin, po më shete
me një buzëqeshje të pakuptueshme, dhe s'po merja vesh nëse i pëlqente apo jo. Me gjithatë do të keshem ditë tjetër. Ndërruam numrat e celularëve, sepse vëmë nuk doja të regulloja së shpejti. Pas derës së mbyllur, këmbyem edhe një puthje të gjatë të fundit, për atë seancë. Pastaj, ai hapi derën dhe pa lartë shkallëve. Pastaj më shtrënguaj dorën dhe më tha, ishe vetë mrekullia. Për të ndjekur edhe historitë e tjera, bëj një video like dhe subscribe.